أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirëbërësit. Të gjitha falëndërimet janë për Allahun krijuesin absolut, atë e falëndërojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet tona, përshëndetjet tona më të ngrohta janë për pejgamberin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan po e pasojnë dhe që do pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ishëm zbashku me leximin e Kur'anit pra me Ali Efendi Berishën, i cili na recitoi këto ajete kuranore të bukura me zënën e tij të bukur, ku nga thellësia e zemrës e falenderojmë për leximin e tij të bukur. Të nderuar teleshikues, jemi në emisionin para iftarit. Emision ky që çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit realizohet duke ftuar hoxhallar të ndryshëm, teolog të ndryshëm, mësues të fesë së Allahut, që sadopak me këshillat e tyre me mësimet e tyre, duke u bazuar në fjalën e Allahut, pra në Kur'anin Kerim dhe në fjalët e pejgamberit alayhis salam, po na freskojnë zemrat tona ku që me gjithë dëshirën e zemrës i falenderojmë ata. Sot për të folur për temën adhurimet dhe shpërblimet, kemi ftuar hoxhën e nderuar, teologun doktor Gykan Efendi Shqipkovica, ku hoxhës e nderuar i dëshojmë misardhe. O Gjefendi, mirë se jenë në emision tonë. Mirë se gjitha. Allah ju ndëroft dhe inshallah do të kalim qasë të mira. Inshallah, falim dhe për ftesën. Gjefendi, Efendi, para se të inkuadrojmë në temë, se ka të bëj, masi jemi edhe në fillim të muajit të bekuar, dhe do të flasim për adhurimet, dhe do të flasim edhe për shpërblim, se çdo adhurim pasohet me shpërblim. Do të folim pak më gjerësisht për këtë. Por, masi jemi edhe në fillim, jeni imam dhe si po kalonik, këto ditë të parë të muajit të bekuar të Ramazanit.
Fillimisht e falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu për të mirat e tij të shumta që na i ka dhuru, e në veçanti që na bëri nasif me mbri këto ditët e bekuara të vitit, ditët e Ramazanit. Përshëndetjet tona ja dedikojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili ishte model në tërë jetën për neve, veç mas në muajin e Ramazanit. Edhe juve ju falenderoj për ftesën dhe ju përgëzoj për këtë punë të mrekullueshme që jeni të bë. E lusim Zotin inshallah këtë kjo të jetë nën peshorën, në peshorën e ju në ditën e gjykimit. Po kaloj mirë shumë, sepse kemi prit me muaj prej një Ramazani mas që na kalën, presim të vjen tjetëri vetëm e vetëm për të mira që posedon kjo muaj. Po kalojmë mirë edhe në xhami, normal jemi në këtë kohë që na ka sprovuar Allahu me këtë pandemi, por duke i respektu masat, jemi të zhvillu gjitha aktivitetet të mundshme në xhami. Në përgjithësi po kalojmë mirë, e lusim Zotin, kjo është fillimi, të kalojmë edhe ma mirë në ditëve në vijim. Vitin e kaluam ka qenë pak më vështirë për neve, nëse ju kujtohet ka qenë xhami gjithë të mbyllur vetëm se e thershëm e zonën. Po. Si vetë pak më ndryshme, edhe pse ende është në mesin tonë ky virus apo kjo pandemi, ky COVID-19, po s'paku sikurse po tencut duke marr masat, duke u kujdesur për xhamatin, për xhamin e kështu me radhë, jemi në xhamin tonë që lut Allahun që sa më parë të kaloj kjo. Amin. Kjo amin, amin. Gjykan e fendi, çdo gjë që ka kriju i madhi Allah, ka kriju për një qëllim. Pra, ka një qëllim. Cëlla është arsyeja e ardhjes se njeriu në këtë botë? Allah subhanahu wa taala, Zoti, njeriu e krijoi në formën më të bukur. Përveç kësaj edhe e bëri si krijesë e veçantë, karshi krijesave tjera. Dhe pa dyshim se edhe për këtë Zotë e përmend Kur'an, na tregon këtë thotë walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ayati, na e krijuam njeriu në formën më të bukur, kjo që jemi neve. Po ashtu edhe na mëson Zoti Gjithëdijshëm edhe arsyen dhe synimin se pse Zoti na krijoi neve bashkë me neve edhe botën e gjinëve. Thotë wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ne nuk i krijuam gjinët as njerëzit për ndryshe, për ndonjë qëllim ndryshe, vetëm se të më adhurojnë mua. Atëherë kur e dim se qëllimi apo synimi i ardhjes sonë në këtë botë brenda suazave, lindjes dhe vdekje, është ta njohim krijuesin tonë. E duke e njoftë ne krijuesin tonë, automatikisht na bie që e njohim edhe veten tonë, edhe dim obligimet që e kemi ndaj të tjerëve. E dim se vetëm se njeriu fistikrohet, përveç kësaj edhe kjo ana e shpirtit ngopet, sepse Zoti, pas që e tham që e krijoi në formën të bukur njeriu, po jo vetëm në aspektin fizik, po gjithsesi Zoti e krijoi në dy komponentet kryesore, ana shpirtërore që është ana bazike, edhe ana fizike që ato që shihet dhe që veprojmë. Sa i përket anës shpirtërore që duhet me forme që edhe Ramazani në ndihmon, edhe veprat edhe punët pa dyshim se e prekin këtë anë më tepër, ana shpirtërore në momente caktume duhet ta ngopim me një formë dhe ta qlirojmë prej qlirimit, prej problemit të them materjes, sepse na 11 muaj me një formë i pëmi masë materjes edhe punëve të dynjase kështu më radhë, na vjen një muaj që unë dërlidhe me njëherë me muajnë e Ramazanit, na vjen një muaj që duhet të dedikojmë veprat tona normal të Zotit, por duke i dedikuar vepra, duke i kushtu vepra për i të Zotit, ana shpirtërore
kjo anë vetëm se fillon të aktivizohet më tepër. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse nuk ka një balans të mirë mes dy komponenteve, ta them, vetëm se njeriu fillon të çalojë në jetë, nuk ka lumturi ani nëse posedon shumë prej pasurisë, nuk ka lumturi ani nëse ka familjen e madhe, edhe nuk ka ndonjë autoritare. Po, gjitha. Por mos të harrojmë edhe kjo anë është e patjetër të jetë prezente në jetën e sidomos besimtarit. Po, o Gjefni, dhe të të e panë se njeriu e ka një qëllim këtë botë, edhe e qëllim që në këtë të që ta adhurim Allahën e madhruar. Pra, e ndërlidhëm prak ashtu me temën, pra, një adhurim dhe një shalë me shpërblim pasot kjo. Atër, o Gjefni, kur jemi të këtejmë adhurimet dhe shpërblimet, pse në Ramazan adhurimet janë të veçanta? Do thot, na, edhe jashtë Ramazanit kemi adhurimet ndryshme, pra, edhe falja namazit, po falja namazit gjatë Ramazanit me siguri ndryshon. Apo pejgamberi sa ka qenë bujar edhe gjatë muajve të tjerë, po bujaria e tij ka qenë më shtuar në Ramazan. A thua pse? Këtë pikë normal na bën mund të lidh me veçoritë e Ramazanit, pse bën veprën çaj e veçantë muaj Ramazanit. Apo pse besimtarët janë më aktiv dhe kërkohet për tyre, janë më aktiv mu në këtë muaj. Atëherë do t'i përmendim disa elemente, apo disa veçori të këti muaj që janë shumë të rëndësishme për çdo njeri. Edhe pasi që informohemi, preferohet edhe t'i jetësojmë. Normal, e lusim Zotit të na jep vullnet, se mos jenë këto fjalë që flasin, vetëm fjalë që mbesin këtu, edhe, po, pa tjetër, qëllimi është t'i dëgjojmë fjalët e Zotit, t'i dojmë ato dhe t'i implementojmë në formën më të bukur. Pse adhurimet mu në Ramazan e kanë atë rolin e tyre të veçantë? Si fillim, adhurimet janë vlejtlojshme. Allahu Gjereshanuhu këtë botën e adhurimeve i ka bërë të lojloshme, sepse njerëzit nuk janë të një profili apo të një loj. Të më thonë, dikush është më aktiv, ta thamë, kushtimisht në namaz, e ndoshta nuk është shumë aktiv në dhanje. I dyti është më aktiv në agjerim, edhe jashtë muajt Ramazan agjeron, por ndoshta nuk është shumë aktiv përveç kohës, përveç namazëve ditore, nuk mundet ndoshta namazën e natës të falë. Atëra tash para se mi tek adhurimet flasim disa veçori pse në Ramazan. Në këtë muaj u zbrit libri i shenjt, Kurani famat. Kur flasim për Kur'anin, duhet shumë mundal dhe ti meditojmë ato ajete, të kuptojmë, sepse është një refleksion i vetë personalitetit të personit. Allahu thotë në Kur'an, shehru Ramadan e ledhi unë zile fihi l'Kur'an, huden l'innas, o bejjenatin minel huda o l'furkan. Muaj Ramazanit në të cilin u zbrit libri, Kur'ani, është ullzim për njerëzit dhe sqaruës për ta. Bota ishte në një errësirë të lojtëve apo në një errësirë të plotë. A ditë kur lindi dielli apo drita e udhëzimit, drita e fejes, fillimi i fejes islame. Normal filloj me ajetin e parë lexo. Kurani, përveç tjera është tematikat, me që nuk e kemi temën e Kuranit, po të përmendim disa, tematikat të cilat përmban ky libër i shenjtë në një në bënd të njohim Zotin, Zotin e prezanton vetën përmes ajeteve. Allahu na tregon për emrat, për cilësitë e tij, vetëm njeriu të informohet dhe ta dije kën e ka përpara. Dhe kush është krijuesi dhe cili është ai që kërkon prej tyre adhurime, qofshin ato pozitive që thajmë neve ti bëjnë adhurime apo ti largohen prej gjërave të shëmtuara. Përveç tjera është në Kur'an kemi ajete që Zoti na mëson neve për jetën e profetëve, për durimin, sabrin, për adhurimin e tyre, për vlerat e tyre të cilat automatikisht kërkohen të jenë prezente edhe tek ne, sepse ne kemi për shembull profetët e Zotit, respektivisht pejgamberin të Muhammedin alayhi salatu wassalam. Në Kur'an po ashtu kemi edhe adhurime të ndryshme që janë përmendur. Mu edhe në Kur'an u përmend muaj Ramazanit.
sepse na nuk e kishim ditë edhe për që ka vlerë ky muaj, vetëm se Zoti thotë shehru Ramadan, në muajin e Ramazanit u zbrit ky libër. Atëherë e para ishte kjo. E dyta, thotë pejgamberi alayhi salatu vesselam, po ju afrohet juve një muaj i bekuar. Zoti ju ka bërë obligim të agjironi atë. Në të thotë Allahu i hap dyrët e xhennetit, i mbyll ato të zjarrit. Allahu i prangos djajt e tërbuar dhe aty është në atë muaj një natë e cila është më me vlerë se sa nimi muaj. Ai i cili privohet prej kësaj nate është me të vërtet i privuar. Një hadith që është shumë konciz, po me shumë kuptime dhe na jep shumë myshde. Ku njeriu besimtari din e kupton se në këtë muaj 30 ditë që jemi neve, në një dyrët e xhenetit janë të hapura, atëherë pret kandidat të hyj aty. Dhe dyrët e zjarrit janë të mbyllura, atëherë padyshim se kërkon njerëz të cilët ndoshta kanë pas ndonjë aktivitet që Zoti nuk i do në këtë muaj më, le të jap fund. Atëherë kur e di se normal djajt nuk janë më aktiv, nuk janë tek besimtarët, kurse tek ata të cilët me të vërtet edhe këtë muaj e shohin sikur muaj të tjerë, për ata nuk mund me dhënë këtë garantë se djalli nuk është aktiv për ta. E pastaj fillon etapi, thot, për ata që janë të kujdesshëm dhe dojnë të fitojnë prej këtij muaji, thot, është një natë që është nata e kadrit, është shumë me vlerë. E kadzën e bën një analogji me muajt apo me vitet, thot pejgamberi alayhis salam, është më me vlerë se nimi muaj, më me vlerë me punë. Nëse një besimtar punon sot, punon namazet i kryen, agjeron, e paramendo atë natë nëse e pret me agjerim ditën, e pastaj me teravi natën, e nëse ka vullnet edhe namazin e natës me vazhdu akoma, atëherë ai e merr shpëblimin sikur të veproje nimi muaj. Me të vërtet, jemi në këtë që besimtari duhet jetë vigilant, me që ashtu duhet jetë, edhe ta kuptojmë edhe diçka, pa dyshim se ka lodhje, pa dyshim se ka ndonjë hend të vje mërzi, mërzit është duke lezi kur anë një gjys e fillon të gjysi i dytë, por dije se këtu është mëshira. Mos mendojmë se çdo herë duke e ndija të freskësinë e imanit apo rahatinë e veprës, aty qëndron edhe shpërblimi. Jo, duke pas parasysh se vetë natyra e këtij adhurimi është lodhje, e plokshti, e pagjumësi, atëra e dim se elhamdulillah këtu ku jemi, që Zoti na dha, na bën nasip të jemi me mbrikët muaj, shpresojmë për Zotin, inshallah të kemi edhe shpërblimet të premtuara prej Zotit. Inshallah. Çdo adhurim që potencut kanë fëni normal e ka atë lodhën e tij, mirë po besimtarin përderisa ato bën e atë e bën me një sinqeritet të plot dhe me një dashuri, jam i sigurt që edhe pse do të ketë një plokshtinë lodhje, s'do ta ndjej ato. Pra vetë Allahu ja mundson atij që ketë energji, po të ishte lodhje, ne sot do ta veproshim atë e nesër nuk do ta veproshim. Po çfarë është çështja e besimtarit se sot e bën atë, edhe pse lodhet, e pretet të nesërmën. Po. E pretet të mas nesër. Ju potencuat edhe fjala, pra nota kadrit është në njëra prej natë më të mira, më të bukura dhe më të çmuara që besimtari ato e kërkon 10 ditën e fundit, pa u lodhur dhe pa u mërzitur. Inshallah jemi edhe në gata. Amin. Inshallah. Inshallah. Hoxha Fendi. Tani ju folët për shpërblimet, folët për çështën kryesore, pra çfarë vlere e ka muaji i bekuar i Ramazanit. Atëherë në këtë rast neve na lejohet dhe duhet të dimë se cilët janë adhurimet e veçanta apo cilët janë ibadetet e veçanta që muslimani besimtari duhet sidomos të i kryejnë gjatë muajit të Ramazanit, sikur që e përmend edhe shpërblimet e ndryshme më herët, që besimtari më të vërtet pas kësaj lodhje në thojza të arrijë edhe atë shpërblimin. Me që jemi tek adhurimet, na Allah nuk i përmendim specifikisht adhurimet, po në përgjithësi
për vlerën e këtij muaji. Tash normal në muajin e Ramazanit vetëm se përmbledhen adhurimet kryesore. Adhurimet kryesore. Adhurimi më i veçantë i këtij muaji është agjërimi. Besimtari të agjëron në këtë muaj me besim të plot dhe me shpresë për shpërblim dhe shpëtim në botën e hapur. Tash përveç kësaj që po flasim na, ndërlidhemi automatikisht, ndërlidhet kjo çështje me anën shpirtërore. E thamë edhe në fillim, duhet me çdo kusht ta çlirojmë shpirtin ton prej anës materiale. Moment njeriu kur hin në agjërim, agjëron për hir të Zotit, normal se për dikën tjetër nuk vlen të qëndrosh të uritur pa ushqim, pa pije. Nuk ma merë mendja ai i cili ka logjik të bëj për dikën tjetër përveç Zotit Gjeleshanu, që duhet pa tjetër për atë t'i kushtojmë, ati kushtojmë adhurime. T'i kthehemi, adhurimi parë që duhet në këtë muaj është agjërimi, të agjërosh. Abstenim prej ushqimit, prej pijes, prej intimitetit bashkëshortor, prej syfyrit deri në ezanin e akshamit, dhe normal në këtë periudhë ta zbukurosh ditën me adhurime të shumta. Shumë është gabim të mendojmë vetëm të mbesim larg ushqimit edhe pijes, që është për fat të keq ndoshta i kanë bërë tek shumica e njerëzve, të mendu se kështu e plotson shpërblimin apo kështu e fiton shpërblimin meritor që Zoti ka premtuar. Jo, përveç kësaj duhet njeriu edhe shumë gjëra tjera t'i bëj, sikur të kujdeset për moralin e tij, sikur të kujdeset për gjuhën që flet, duke pas paras të edit se jam i agjërushëm, për këtë e bëj këtë. Pani pse ndoshta para Ramazanit jam pak ba i lirë, ndoshta pak jo i kujdeshëm, ndoshta ish kujdesur jam për do gjërat të cilat normal nuk duhen të jem prezente, por në adhurim duhet, pa tjetën adhurimin e agjërimit, duhet të ketë edhe shumë gjëra që japin frytin e kërkuar, që del me një shpërbim të madh. Thot pejgamberi alayhis salam, men sa me Ramadanin imanin wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dhe ai i cili agjiron Ramazanin me besim, do të thonë beson, dhe me shpresë bën llogari se këtë e bëj për hir të Zotit dhe shpresoj tek Zoti, atij i falen gjitha mëkatet e kaluara. Të gjithë na, pa përjashtim, kërkojmë falje. Kërkojmë që kur dalim të Zoti, e para se të dalim të Zoti, faljeja reflekton edhe këtu, e kemi një jetë të qetë, të mirë. Çfarë dëlloj brengje të natyrës dynjasë nuk na prek neve me na nxen nga rruga. Gjitha ato gjërat negative janë vetëm i shohim vetëm si një sprovë të natyrës botës, cila na bën njeriu kur lidhet fort me Zotin, veprat i bën për Allahun. E faljen që tham na garanton, por nëse agjërojmë, atëra vepra e parë dhe shpërblimi automatikisht po shihet këtu, agjërimi për hir të Zotit dhe shpërblimi është faljeja prej mëkateve. Vepra e dytë e tham në këtë muaj zbriti libri, Kurani tamam. Kur'anul Kerim zbriti, e për çka zbriti? E nuk zbriti tash me lon me një qoshe të shtëpisë edhe të jetë si dekor. Jo, tash him gjëna. Sinqerisht, ani pse ndoshta e bëjmë do mohabete, ani që e dim se duhet të jetë nalt, po të jetë nalt pasi që e marrim nëpër duart tona e pastaj përsëri e lëjmë vendin e merituar. Vendin e ka në zemrat tona, e vendin e ka në jetën tonë praktike. Kurani famat. Allahun Kurani famat edhe lexuesi hoxha i ndarum i lexoj ajetet prej kapitullit Isra, inna hadhal Quran yahdi lilati hiya aqwam. Me të vërtet ky libër ju uzon në rrugën më të drejtë. E ku e di unë? Nëse nuk kam çasje me libër. Ku e di unë që Zoti mi ka premtu mua premtimet shumëta në këtë, në botën tjetër, por nëse une i realizoj urdhat e ti? E ku e di une qëfar obligimi kam kashit një vlau,
ku e di onë çfarë obligime kam kashi familjes teme, ndoshta do gjëra janë shumë instinkte ta tham, i kryjm ato, por normal na mungon, por ajo ta tham realiteti që u përmend në Kur'an, që na uzon në rrugën e mbar, nëse na nuk kemi qasje me Kur'anin. Ndryshe ta them, Kur'ani duhet të jetë pjesë e jetës tonë. Ata të cilët nuk e njohin gjuhën arabe, nëse janë në moshën e ri, të interesohen, mundohen të interesohen, përveç gjërave të dynjas që jemi shumë aktiv për interesat personale, shkollimi të jetë, avancimi personal, të jetë edhe pjesë të avancimit edhe leximi Kur'anit edhe kuptimi i tij. Do më thonë, kjo është një adhurim që e ka shpërblimin të madh të Allahu subhanahu wa ta'ala, sidomos është muaji i Kur'anit. Do më thonë Ramazani, do më thonë përveç tjerash emrave tjerë që e ka edhe këtë që është muaji i Kur'anit. Dietarët e mëhershëm ishin aktiv në ligjëratat e tyre në 19 muaj, në ligjëratat pas namazit sabah deri në namazin e jacis, përveç Ramazanit. Në Ramazan nuk kanë pas derse. Kur kanë pyet po përse? Jo, Ramazanin e kanë marrë si ta them si dhurat apo si mundësi ta edukojnë veten me Kur'anin pambar. E kanë rezervuar këtë muaj vetë për vete. Tash është shumë e pakuptimt nëse neve nuk japim rëndësi muajit të Kur'anit duke mos lexuar Kur'anin, po duhet të lexojmë. Prej adhurimeve që duhet të jetë prezent është edhe dhanje, sadakaja. Bamirësia. Bamirësia, lëmoshje, sidomos në këtë kohë, subhanallah. Sidomos në këtë kohë, në kohën e pandemisë. Nuk është e njëjtë kur jemi të qetë dhe rahat edhe jashtë pandemisë me dhanë, sikur kur jeni në pandemi në zor edhe me dhanë. Allahu xhaleshanu i përmend rast kur ishin besimtarët në epokën e parë, në kohën e kur ishin besimtarët në Mekë, para hijretit edhe pas hijretit. Thotë nuk janë barabart ata të cilët e dhanë mundën dhe dhanë për hir të Zotit lëmoshe, para hijretit edhe pas hijretit. Sepse para hijretit ata patën vetë nevojë, po ani pse patën nevojë, dhanë për parësi besimtarëve, sepse shpresuan mëshirën e Zotit. Kjo është ajo. Kur njeriu ngritet shpirtërisht, kur njeriu e largon atë anën fizike, ta thëm, pushtimin, ta thëm, pushtimin e botës në shpirtin e tij, duhet me largu. Qysh e largon kështu të mendu, e din se Zoti cilë punë don këtë, atëre e veproj. Duke e vepru, atë Allahu me mëshirën e tij të kaplon, e ndin forcë, ani pse ndoshta në vete nuk posedon, ndoshta shumë tolla, por nuk o gjithçka të kesh për kësaj dynjaje, po shumë qartë të kesh mëshirën e Zotit. Pejgamberi alayhi salatu vesselam në një hadith thot: "Men aftara sa'iman falahu ajru siyamihi." Thot ai i cili jep ushqim një agjëruesi, ati i jepet shpërblimi i atij agjëruesit, por ati nuk i paksohet prej shpërblimit asgjë. Do më thonë, agjeruese e ka shpërblimin, po edhe kuj që jep ushqim, bëhet arsye sebeb me ushqy dikon mu në këto dit, atëre fiton edhe shpërblimin e ati agjeruese, përveç agjerimit vetë që i ka. Atëre duhet të kemi kujdes, janë do punë që janë shumë klasike, janë punë që i dim, agjerojmë, edhe ndoshta edhe iftojmë të tjerët në për iftare, normal në këto ditë duhet me pas kujdes tepër, por janë kanalet që mundemi mi përquket duke indihmu besimtarve skamnorët. Normal e kemi edhe portën tonë, portë e Ramazanit që e kemi na në Bashkinë Islame në Prizren, si dege bereqetit si, sofra Ramazan, po pa tjetër, atë duhemi të mbajmë gjallë neve duke i dhënë na prej tollave që Zoti na ka dhënë neve, adresohen familjarëve skamënore që kanë nevojë, ndoshta kanë turp
të kërkojmë, por normal organizatorët të këti i din mirë ku janë familjarë nevojtarë dhe i qojnë ndihmat e tyre, edhe ty qkojnë adreson se vape. Na dojmë se vape, na nuk dojmë reklamë, na dojmë se vape, na dojmë me kalu këtë jetë në formën që do Zotit, jemi shembull për gjeneratat e arshme që vinë, edhe kur dalim të Zotit, dalim faqe bardhë, se për ndryshe është me të vërtet për mu mërzit me kalu jetën ton edhe me vete mos me pas asnia diçka që mujmë të mburëm në atë dit kur nuk bën dobi as malli e as evlati, vetëm ata që vinë me zemër të pastër, respektivisht me vepra të bollshme që kanë me kandidu, na kandidojmë gjenetën e Zotit. E para me ndo atë në shpesh edhe klasim me ogjallarët edhe me shoket ton dhe e bëjmë biseden. Të parët ton kanë qenë ata që normal jetën e kanë shkri për këtë synim, edhe na jemi që flasim për atë synim, për na qa kemi shkri për a këtë. Do t'jemi me një formë për tokje, ta kuptojmë. Normal pretendimet janë, po veprat janë. E është muaj që na shtyn neve të punojmë, edhe jo vetëm kaq. E dim se mbas punëve që i bëjmë neve, Zoti me shumë fish neve na gradon këtu, në botën tjetër, na jep jetë të lumtur, edhe me siguri na jep një përfundim të mirë. Të më thënë adhurimet edhe kjo ishte dhanja. Edhe duhet me e përmend edhe namazin që shtylle fejes. Shtylle fejes, me që për namazin kemi shumë citate, shumë argumente, janë motivuese, po kemi edhe friksuese. Disa që na të regon për atë që heziton në namaz edhe nuk është shumë serios. Na përflasim për besimtarë se mendoj mirë për ta, se i dim që janë 5 vaket lima, mos të mbesim tek shkolla e parë apo ende në ta thonë vitin e parë, ala përsendet elementarje me folë, por duhet me folë për gjëra më të larta që normal aty është sekreti i lumturisë. Për namazin Pejgamberi alayhi salatu vesselam na ka treguar, thot është një litar mes teje dhe Zotit tënd. Një pjesë e litarit është e Zotit, pjesa tjetër është në duart e tua. Është namazi. E na çdo ditë kemi të lashe probleme, edhe zdim ka mu orientu. Është diçka që është orientuar prej Zotit. Ka orientu Zotit. Peskot namazit, çfarë do lloj problemi mes dy vakteve kur i orientohesh Allahu subhanahu wa taala në namaz, atëherë ta lehtëson këtë breng, ta lehtëson këtë problem, edhe dalish prej atij problematiku, të them. Në Ramazan e kemi edhe namazin e teravis. Shyshyr prej Zotit. E bën mashërët, ndihmë, sepse është një namaz si i veçantë. I veçantë, në për muajt e tjerë nuk kemi. Po, elhamdulillah, përsëri falenderoj Zotin që xhamit e kemi tapura, edhe po muajm ta kryjmë edhe këtë obligim që i kemi. Atëherë, adhurimet në përgjithësi i përmendëm, sikur është e tham agjerimi, leximi i Kur'anit, dhënia, namazi. Në aspektin shpirtëror, do më thënë adhurimet të mbrenshme që janë kërkim falja, kërkim fjallë, pendimi. E gjitha këto janë neve e zbukurojnë atë mozaik të mbrenshëm që e ka kë muaj Ramazanit. Shpresojmë prej Zotit, inshallah shpresojmë prej Zotit të ne për vëmet, për me punu, dhe të mos lodhemi, se kalon shpejt. Atë në fillim jemi të muajt, po pastaj një dit ndoshta e bëjmë muhabetin qëra nesër është Bajrami. Me të vërtet është për mu mërzit pastaj, qa bëna? Pse kaloj, ka që shpirë? Kaloj e unë sa mujta me shfridzu, është me rëndësi, ti dim do gjyra, ato centrat negative ti evitojmë, të mirat ti bëjmë. E lusim Zotin Gjeleshanu hum me nabo për atyra që i punojmë që shtën a i vetë subhanu wa ta'ala. O që vendin, në kanë metë edhe 2-3 minuta gjatë për me përfëndue emision, pra dhe 4 minuta atur. Fillimisht nga ju kërkojmë që të hep një mesaj të lishëqusve tonë. Në fakt, gjithmoni kemi bohe
këto ligjërimet, këtë program, pra këtë emision jashtë, pra në oborën e Sinan Pashës, po për shkak që pak kemi si ftoft, jemi prap në oborën e Sinan Pashës, po jemi në pasqyrin Konaku që është pronë e pasqyrisë tome, e Prizren, pra. Kishëm kërku nga ju një mesazh shkurtër për teleshkuesit tonë, por edhe një lutje, nga se e din nga mësimet e pejgamberit selam, lutja e cila bëhet gjatë para iftarit, dhe të dhe emisionin kemi emërtu ashtu para iftarit, është e pranushme, një lutje të shkurtër dhe të nëmboni edhe për teleshkuesit tonë. Mesazhi im është ta çlirojmë shpirtin prej botës së egër, duke adhuru Allahun, duke përfitu prej kësaj kohë e këti muaj, të jemi serios në këtë adhurim, sepse por nëse jemi jo serios, atëherë nuk do fitojmë prej mirësive të këti muaj. Të bëjmë lutjen. Po, lutën tani do të invitim durët zbashku, që inshallah Allahu këtë kohë të iftarit ne plotëson gjithë dëshirë të kësaj bote, kumbi gjithë edhe plotëson dëshirën tonë për botën amshushme, ne pranoftë agjerimet tonë inshallah. Amin inshallah. Dhe ne mbuloft me sevap inshallah. Amin inshallah. Po, të finim urnoni. Amin. Bismillah. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين Allahun Gjeleshanuhu e falenderojmë për të mirat e ti, atë shumë të qëpan në e ka dhuru, për shëndetje tonë e ja të dikojmë pejgamberit Ali Salatu vë Selam. E lusim Allahun Gjeleshanuhu të na pranoj e adhurime tona në këtë muaj të bekuar, Amin. Të na shpërblej neve për të mirat e tia, në dy botra në këtë dhe në botën tjetër, të ndihmoj nevojtarve, të shiroj të smurit tonë dhe të më shiroj të vdekurit tonë. O Allah, i gjithë më shirë shumë, në më shiron neve në më shirën tonë dhe absolute. Amin, Allah. O Allahu, i gjithë më shirë shumë, në jep neve vetdije, të dim për fejën tonë, dhe të dojmë atë dhe të praktikojmë në formën më të bukur. Amin, Allah. O Allah, pranoj e shdo dua që bëjmë neve para iftarit. O Zoti ynë i gjithë mëshirshëm, pasuroje çdo të varfër, ngope çdo të uritur, laja borxhin çdo borxhliu, çliroje çdo të mërzitur nga mërzia e tij, ndreqe çdo të keqe që na ka kapluar neve në këtë, o Allah, largoje pandeminë. Amin. Wa akhiru da'wana en ilhamdulillahi rabbil alemin. O gjithëfini, ju falenderoj përzemësisht, ishte kërësi, inshallah, dhe në misionit tjere, ta kumë zbashku. Amin, falenderoj për ftesën, zotin dhe. Të ndërruar të lishkus, ishem zbashku me hoxhën e ndërruar, Gjykan Efendi Shkojica, ku sa do pak u mundutëm të trajtojmë temën adhurim dhe shpërblimet. Jemi para kohë si iftarit, pra vetëm se s'ka thirë e zanit, dhe në misionit tjera, unë Shqipran Saramati, ju përshëndes me përshëndet islam. Selamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. لا مكر أشهد أن لا إله إلا الله